Zotergjia sot opinionin publik është njohur me një vendim lirim me kusht të ish-ministrit të brendshëm Zotë Tahiri. Nga kjo borë në fakt deri ku u kthye edhe si një batut apo meme në rrjet viso. O vis. Dy paketa. Çfarë dy paketa? Po jo një vit, një vit e 4 muaj. Si ishin këto një vit e 4 muaj në betejën tuaj ligjore? Zotat bëj komentin e dënimit dhe deklarimin fajtor të dënimit të Zotit Tahiri. Në cilësin e ministrit të brëndshëm, sepse lidhur me themelin që i themi neve për pavajsin e ti, ne jemi nështruar rrugës ligjore, ato të rekusin gjukat lakë, kemi parashtruar konkluzionet tona, dhe edhe ajo që ju e njësët pyetjen me atë batutën, është pjesë e jetës, sot mund t'jesh ministrë, nesër nuk je, vetëm i gjithë duhet të komunikoj me publiku në përmjet jush që Zoti Tahiri është nga të vetmit politikan, që është ballafaquar drejt për drejt me drejtësinë. Qoftë duke filluar që nga parlamenti me komisionin e mandateve, qoftë ju kujtohet. Po, aty ku dha, ku e dorëzoi mandatin. Po, dha dorëheqjen si ministri i brendshëm. Dha dorëheqjen nga mandati, u vënë dispozicion drejtësisë. Në të gjitha seancat gjyqësore bëri mbrojtje dinjitoze, duke argumentuar që është një çmenduri të akuzosh ministrin e brendshëm për një vepër të tillë penale, në një kohë që ministri i brendshëm është një funksion politik dhe ai gjykohet dhe vlerësohet edhe dënohet ose vlerësohet nëpërmjet votës. Në fakt ju keni bërë rekurs, po ashtu edhe SPAK ka bërë rekurs, kërkon ta rikthejnë në qeli, jo me 3 vite, 4 muaj, jo me shpërdorim detyre, po me 8 vite dhe me përfshirjen e akuzës së trafikut dhe kultivimit të trafikut të narkotikëve. I drueni sa i përballje sërish në dyert e qytetit të lartë? Jo, tash ne kemi fituar imunitet me këtë prokurori e cila në mënyrë jo serioze e filloi këtë proces duke thënë që ne nuk kemi asnjë indicio nga brenda vendit apo nga organet e lizbatuese apo ndonjë provë, por vetëm nga materialet ardhura nga drejtësia italiane. Qose ju kujtohet. Po. Me që më kujtove... Ishte dosja italiane ajo që... Me që më kujtove atë batutën, edhe unë po ju kujtoj që në parlament është e fiksuar që përfaqësues të organit të hetimit, tre gjithsej, parashtruan për para deputetve të artë komisionit të mandateve që neve dim këtu për të kërkuar lejimin e kërkimit në gjykatë mas arestit në burg për Zotin Tahiri, nisur vetëm nga materialet italiane. Dhe quditrisht, materialet e Italis përfunduan dhe u konkretizua një vendim pafajësie nga ana italiane, të organeve italiane, që kuptohet që ata i shkuan në detaje gjërave, për gjitha të episode që ata parashtruan lidhur me atë lidhje të hamëndësuar me personat implikuar në trafikim. Ju sa po dolën në fakt nga salla te gjykatës posaçme, pikërisht në atë sallë ku ju privua liria për disa muaj, Zotë Tahiri. Sot ai ka fituar lirin me kusht. Do t'jetë e përkohshme kjo, do të rikthehet në jetën publike, politike, aktive? Tash pyetja juaj ka dy aspekte. Aspekti procedural penal dhe aspekti pasaj i jetës më vonshme të aktivitetit të Zotit Tahiri. Për sa i përket pjesës së parë, ky vendim është një vendim i bazuar në kërkesa strikte të ligjit, të cilat po u vërtetuan nga ana e gjykatës, në mënyrë absolute nuk kam nevojë për komente, sepse vetëm evidentimi i tyre bën që të merret kjo... Në fakt, gjykata thotë që jemi bazuar në ekspertizën mjeko-ligjore. Jo, që vetëm e ekspertiza. Unë e bëra të qartë publikut edhe në atë intervjisën e parë, kodi penal, pjesa përgjithshme tek dënimet alternative që do të thotë qëndrimi në shtëpi, ka parashikuar 5 kritere. Dhe një nga 5 kritere është edhe sëmundja, eksistenca e një sëmundje pa mundësie shëndetësore të bashkëshortet që për të kujdesur për familjen. Duke marrë se është një detyrim dhe garanci kushtetuese prevalon interesin i ushtrimit të drejtës prindërore në dobi të familjes. Përveç kësaj janë edhe 4 të tjerë, të cilët konkuruar maksimalisht. Aq sa procesi zgjati 5 muaj, u verifikuar në detaje me ekspertiza dhe pa ekspertiza, me tre ekspertë të fushës, qoftë bërë nga në qoftë dhe nga organi procedues,
Dhe në përfundim, edhe vetë organi jetimit, përfaqësues i organit jetimit, prokurori kërkoi që të... Po jeta publike dhe politike? Jeta publike dhe politike, ju e dini shumë mirë që ka pengesë sot për sot, për sa kohë ka një vendim. Ne dhe detyra ime dhe bindja ime, qoftë si profesionist, po dhe qoftë si qytetar, dhe qoftë tashi në relata që kam me atë familje dhe me atë person, për mua që gëzon për respekt i jashtëzakonshëm, ta pikpamja e korrektësisë për të përgjigjur ligjit, është fokusuar vetëm në drejtim të pafajësisë. Njësa tjetër pasaj takon zotit ajo.